Për pak ndodhi tragjedia, të rrohen 175 pasagjerët e avionit. 175 pasagjerët e linjës Stansted Vjen janë tmerruar teksa avioni kishte marrë shpejtësi për t'u ngritur në ajër. Gjatë këtij momenti ata kanë dëgjuar një shpërthim të fortë dhe flak që dilnin nga motori i avionit, gjë e cila e ka detyruar pilotin që të braktisë ngritjen. Për pak sekonda rreth avionit të kompanisë Laudio Motion u mlodhën ambulanca dhe zjarfikse, ndërsa pasagjerët zbritën mes ulurimave nga daljet e emergjencës. Pas hetimeve u konkludua se kishte patur një problem në motor, gjë e cila shkaktoi shpërthimin e tij. Mirëpo, për fat të mirë, asnjëri prej pasagjerëve nuk është lënduar.